Po që na gjeti, çfarë është kjo pikë e zezë, ore? U zu me burrin sot që në mëngjes, një luftë, s'e mora vesh as si filloi. Po i thash burrit mbasi bëm ca orë sherr, i thash, le ta lëmë me kaq, i thash, ta mbyllim sherrin këtu. Grua, tha ai, ti vetë e hap sherrin, vetë e mbyll, tha. Nuk thua, thash, o shyqyr që unë e mendoj edhe mbylljen e sherrit, thash, nuk e lë të zgjatet me ditë, me muaj. Jo, jo, e ke këtë të mirë, tha. E shikoni, thash, jam njeri pozitiv, po, po, tha, aq e mirë je, s'ka ku të vej më. O, thash, po më prek këto telat e zemrës tani. Aq e mirë je moj grua, tha, që unë, tha, lutem çdo burrë të ketë një grua si ty në shpi. O, sa i mirë që je, i thash. Vërtet i thash, vërtet i thash, je kaq i lumtur me mua. Jo, jo, tha, doja të thosha, s'dua të jem i vetmi që po vuaj në këtë botë. Ah, ha, more, të ka faj ky? Ika se jam bërë tym, tym jam bërë me këtë burrë. Dhe ju të kaloni bukur kudo që t'jeni, kalofshi bukur.